Ky është Sotir Çabiri, 36 vjeçari që dyshohet se i vuri Tritolin, Hotel Bizantit në Sarandë. Ai është djali i Spiro Çabirit, një prej pronarëve të hotelit. Sotir Çabiri akuzohet për veprën prenale, shkatërrimi i pronës me eksploziv me pasoja të rënda materiale. Ai u vu në pranga pasi nga pamjet e siguruara nga kamerat e sigurisë ka rezultuar se ai ka dalë nga subjekti 2 minuta përpara shpërthimit. Në deklaratën e tij përpara uniformave blu, Çabiri është shprehur se është rikthyer në hotel për të marrë një valixhe me rroba. Lënda eksplozive ishte vendosur në 5 kolonat të hotelit. Spiro Çabiri prej vitesh ishte në konflikt pronësie me shtetasin grek Dimitër Evangeliu. Së fundi gjykata e apelit në Florë kishte vendosur që prona i kalonte shtetasit grek. Por çështja është kundërshtuar sërish në gjykatë nga Çabiri dhe kalvari i gjyqeve e konflikteve vijon prej 21 vitesh. Si pasoj shpërthimit me eksploziv, u shkatërua plotësisht hoteli dhe u shkaktuan dëme materiale në fasadat e objekteve të tjera në afërsi të hotelit. Nga shpërthimi nuk pati të lënduar.